Aktivistë lëvizjes vetëvendosje protestuan pas ditën e kësaj të enjte në Prishtinë. Qytetarët bën thirrje për zgjedhje të reja në një kohë që gjykata kushtetuese pritet të publikojë deri të premten vendimin e saj nëse Abdulla Hoti do të jetë ose jo kryeministër i ardhshëm i Kosovës. Protesta në sheshin Skënderbej u mbajt në një kohë që vendi po përballet edhe me pandeminë e koronavirusit. Mbi 2000 protestues të cilët sfiduan shiun u detyruan të respektonin rregullat e distancimit fizik për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Në fund, kryeministri në detyrë i përshëndeti aktivistët nga ndërtesa e qeverisë.